Så bästa är att säga mycket här till Nini, så att du packar hit på malen. Kökan för familje. För att ta för mycket tyne. Så kjöt gändje. Ktörra thona që jemi sëd, i kanë detyruë. Kështu, i kanë detyruë me shkue, mu shpërndarë jashtë familjes. Po besojmë se kjo shpërndarë nuk do të gjatë kështu, një kohë gjatë, po shpeti do të komunikojmë kështu për sa, për milionet për me filmimet, apo letra, apo telefonata, apo kështu drejt për drejt me ta. I përshëndes gjithë që të kjenë shnetë, që ma mërmenja edhe besaj se edhe na jemi në prezencën, në mendjen e tynët, kështu të përdilshme se nuk është letë, nuk është letë jetohet jashtë rrethit familjarë, po e thashe edhe për para se rrethonat ne kanë imponue, e një dëshiroj shnetë, një dëshiroj kështu të kalujnë në ditë mira. Babai komandant Zairit përkujton ditët kur të shtëpia ti policia sërbe kishte shkuar për të kërkuar armë. Hypen kërën shumë për të pusht, unë e përshdhish në ato një vetën në falugin e Livollit, kur fiu dikush për masë. Thëm, a dhe vjesu në të ta, thëm, ku kësi vjen ata se një vakeri në heqë, kërën a këgja largë pishën e njëri po vjen me një farë bardë në dorë. Kur erë të hejsi nga të pjengjë, Zahiri. U isha unë në një. Erë dhe unë gjedhaj atë të kune. Sa qka të thanë? Sa shorë me polipin pushkë. Edhe njësërë më kanë më thanë më shkunë në stacion në ura që kaqë. Më lemru me gjithi u, me të kodhët. Sa po, sa se i njëva. Ku i njëve ti, të nërëj t'ju shta jëmë komë. Qka? Besën zëtën, bollu t'u t'api milizve, që atërëm shumë komë kretë. Ati, ma mërë kemerë jam u qënë komë. E, një automatik ish posë. Në duar që ato, ati që thash bardhë. E që aty e dita që është t'ju mënu di që ka me bëhë. Tha shqyqër zëtë, tha që i nuk tronë. Tha shpo me mbaro që a bata me bon, dhe lohe, tha pa i vro se kisha lëshua. E të vëni, të një tha letë kodhët dy eja. Skënderbeu, pas ka rrit Kosova gjuksin e atëleu. Mali për liri e do gjvjet për vjet, Zahir Bajazitin pur që për trupe. Hej momore, la pjanën griket si ajkun. Atë dit gjaku i arbrit rilte por si ljum. Djalin po kërkon të zjarë digjen krahnor. Sy të dy kroje malit një pishtar në dorë. Hej mohore, kur pa drit në syve bani zemrën gur. Por si bur, që në kanë njësur djemë të rrugën për qmirim, jehta e tyre u qoftë falë popullit tim. Hej mohore, bi fushat Kosovës loti bahimes, po vinë qirin të në të lidhur besabes, zahimes.
15 minuta. Ata e kishin vërejtur se po ndiqeshin. Qendra për informim të Kosovës në bazë të dëshmitarëve njofton se 2 nga 8 vrarit janë Hakif Zinullahu, 34 vjeç, nga fshati Ladovci i Putijeves, dhe Zahir Poeziti, veprimtari i Partisë Parlamentare, nga fshati Turiçici po kësaj komune. Boll fort jam kon pa mërzit. Thash s'pas kanë pas asnjë shëç. Kur u mor aksionin mas 6 muajve, 7-ve, një aksion i parë tonë në Kosovë, që atëherë pak jam forcuar. Ku ka met dikush. Je malit një pishtar në dorë.